Ajo që e bën të pazakont këtë shtëpi të shndritshme, të ajrosur dhe të rehatshme është materiali i përdorur për ndërtimin e saj, kërpi. Ndërsa ne mund të jemi më të njohur me lidhjen e bimës së kanabisit me substancën psikoaktive kanabis dhe përdorimin e saj në suplementet shëndetësore dhe tekstile, kërpi po bëhet me shpejtësi një material ndërtimi i qëndrueshëm i kërkuar. Prodhimi i tij me rritje të shpejtë është një burim i rinovueshëm me veti kapse të karbonit. Kur përdoret në ndërtim, ai zakonisht merr formën e hemp kretit, i njohur gjithashtu si betoni i kërpit gëlqëror, një material i fortë i bërë nga përzierja e kërpit. Bërthama drusore e bimës me një lidhse të bërë nga ujë dhe gëlqëria. Hemkreti ka një mas të lartë termike duke e bërë atë një material ideal izolues i cili përmirëson efikasitetin energjetik të ndërtesave dhe redukton emetimet e gazeve serë me kalimin e kohës. Ai gjithashtu vazhdon të thith karbonin gjatë jetëgjatësisë së tij. Materialet e qëndrueshme janë në kërkesë të lartë pasi industria e ndërtimit kërkon të dekarbonizohet. Ndërtesat dhe shtëpit janë përgjegjëse për afërsisht 37% të emetimeve globale të dioksidit të karbonit CO2. Kjo për shkak të varësisë së madhe të industrisë nga lëndët djegëse fosile duke përfshirë materialet me intensitet karboni si betoni, çeliku dhe qelqi si dhe gazrat serë të emetuara gjatë ngrohjes dhe ftohjes së ndërtesave. Me cilësitë e tij të kapjes së karbonit, kërpi mund t'i ndihmojë vendet të arrijnë objektivat e tyre neto zero duke e bërë ndërtimin më të qëndrueshëm. Sipas Komisionit Evropian, 1 hektar kërp sekuestron midis 9 dhe 15 ton dioksid karboni dhe duhen vetëm 5 muaj për të rritur, që do të thotë se është më i mirë se pylltaria tipike tregtare në kapjen e karbonit. Për më tepër, prodhimi i kërpit raportohet se ndihmon në rigjenerimin e tokës dhe heqjen e metaleve të rënda nga toka. Por një mori sfidash duhet të kapërcehen përpara se kërpi të lërë gjurmën e tij në industrinë e ndërtimit. Këto përfshin ndryshime në rregulloren e qeverive, certifikimin teknik dhe financimin dhe infrastrukturën e nevojshme për të rritur prodhimin industrial të kërpit për të përmirësuar zinxhirët e furnizimit dhe për ta bërë atë më të përballueshëm për të përdorur. Në Francë, megjithatë, rritja e kërpit nuk ishte kurrë jashtëligjshme, gjë që kontribuoi që vendi të bëhej një nga liderët global në kërpin industrial. Pas ringjalljes moderne të kërpit në fund të shekullit të 20, një numër projektesh ndërtimi duke përdorur këtë material janë ndërtuar në të gjithë vendin. Deri më sot kërpi është përdorur kryesisht në projekte të vogla banimi për shkak të problemeve rreth zinxhirëve të furnizimit dhe kostos. Rregullimi ligjor dhe thjesht për rritjen e kërpit është një tjetër pengesë e madhe. Në SBA, për shembull, kultivimi industrial i kërpit ishte i palishëm deri në vitin 2018 për shkak se bima konsiderohej një substancë e kontrolluar. Në Afrikën e Jugut, kërpi më në fund u caktua një kulturë bujqësore në vitin 2021 duke mundësuar kultivimin e tij në vend. Komisioni Europian ka raportuar se sipërfaqja e tokës së BE-s e dedikuar për kultivimin industrial të kërpit u rrit me 75% midis 2015-s dhe 2019-s, me Francën përgjegjëse për 70% të prodhimit të përgjithshëm.